Po ashtu shembull tjetër se si Allah Azza wa Jall i mbron edhe i don edhe i forcon dhe nuk kanë pikëllim evliat e Allahut Azza wa Jall që kjo arrihet me devotshmëri. Kemi shembullin e Imam Ibn Hazm. Ibn Hazm ka qenë imam i njohur, asket. Edhe një ditë udhëheci në atë kohë i Damaskit, i cili ka qenë zullumqar i madh, dhe i ka mbi 88,000 musliman nga zullumi që e ka bërë. Edhe një ditë i thot parisa vet, ushtris vet, a ka dikush që mua më kundërshton në këtë që une e kumbon? Thot nuk dina paria vet vetëm se kina ndëgju për një imam, për një hoqë që i thoni Ibn Hazmi. Ndo është aj të kundërshton, thot shpejt me shkua me mathirë. Shkon të Ibn Hazmi dhe e thirin dhe i tregojnë se kusht ka thirë. E dinë se ku të shkoje të ajë, ose kime ngellë dhe mo si të ngellë është kors kime kaluë, ose kime kalu dhe si të kalojsh mo kors kime ngellë. Pastrohet, orë nëntesha e veshë që finë, i lutet Allah të Azza wa Jall edhe nisët. Shkon edhe hinë në palatin e ti, edhe isha ushtri, afër ti. Thot tije, Ibn Hazmi, thot po, shtu njerëzit më thajnë mua, Ibn Hazmi. Thot qka thue, për gjaku nune që e kundem, 88,000 musliman. Thot nëse e ki bo me patë të drejt, Allah Azza wa Jall në ka të reguhe në përmes Muhammedit a.s. se nuk lejohet muder gjaku i muslimanit vetëm se në tri raste. Dhe ja cek hadithin. Ta shështarë për përgatitën të imbulu ftirat e tinëve se kam ja hek kokën edhe stërpikat e gjakut më stërpikën. Thët që ka thua për pasurin që e kemi plaçkit, thët nëse e ki me halal, kime dhonë logari për Allah të zogje. E nëse e ki e me haram, Allahu ka me dënue. E ndryshoj ftirën edhe thët shko. E liran edhe del. Pasi që vdes Ibn Hazmi, e dinë që ka thot ki udhëheqës, ki zullum qarë, thot oju njerës, kure shof vorën e këti djetari, thot mi ju të regoj se kure kum pa për zgjalli, kure jam taku me ta, mu ka dukë si kurse duanë. Pra nëse je i dashri Allah të zogje, nëse je i devatëshan, dhe ki frikë Allah në zogje, pasha Allahun, Allahun, para zullum qarve ka me të boluan, dhe Allah Azza wa Jall ka me të forcu.